Akuzat për kurdisje reagon për herë të parë menaxheri i Christian Prengës. Menaxheri Christian Prengës, Keith Sullivan, ka reaguar ndaj teorive të përhapura pas humbjes boksierit shqiptar ndaj Anthony Joshua, së duke e mohuar çdo mundësi për ndikim të jashtëm apo marrëveshje të dyshimt. Prenga befasoi shumë tifoz në raundin e parë të duelit në Jeddah, ku rrezoi 2 herë Joshuan, por më pas britaniku rikthye fuqishëm dhe fitoi me nokaut teknik në raundin e dytë. Pas ndryshimit madh paraqitjes së Prengës nga raundi i parë në të dyti, në rrjetet sociale nisën të qarkullonin teori se diçka nuk ishte shkuar siç duhet. Menjëherë, Suvilian hodhi poshtë këto pretendime. Mund t'i sqarojmë shumë lehtë me një fjalë, pamundur, nuk ishte asnjë ndikim të jashtëm, tha ai. Menaxheri mohoi edhe pretendimin se persona nga organizatorët apo kompanitë e përfshira në event kishin ndërhyrë në këndin e Prengës gjatë meçit. Turki Al Shik nuk ishte fare në Jeddah. Edhe ideja se dikush nga Sela kishte ardhur në këndin ton dhe kishte folur me ne nuk është e vërtet. Shikoni pamjet, nuk ka ndodhur. Megjithatë, Suvilian zbuloi një detaj të panjohur më parë. Christian Prenga kishte kaluar një periudhë të vështirë shëndetësore përpara përballjes me Joshuan. Christian ishte sëmurënd para luftës. Nuk bëri sparing dhe nuk u stërvit për 2 javë përpara se të shkonte në Jeddah. Kishte temperaturë 102 gradë Celsius dhe qëndroi 8 ditë në shtrat. Sipas tij, Prenga kishte bërë kontrolle mjekësore dhe ishte menduar se bëi fjala për një grip apo lodhje të madhe, por koha e rikuperimit ndikoi në përgatitjen e tij. Në raundin e parë doli dhe harxhoi gjithë energjinë. Kur nisi raundi i dytë, ai më tha se ndihej sikur ishte kthyer sërish në atë shtrat ku kishte qenë 8 ditë pa energji dhe duke luftuar për frymë. Në fund, Suvilian theksoi se nuk po kërkon justifikime për humbjen. Nuk po bëj justifikime, mendoj se ishin 5 minuta e gjysmë nga momentet më emocionuese të boksit që kam parë prej kohësh, tha ai.